Një prej rrugëve tradicionale në zemër të Durrësit, e njohur si rruga Mustafa Varoshi, e gjendur në një prej lagjeve më të vjetra të këtij qyteti në atë 11, prej vitesh është lënë jashtë vëmendjes dhe prioriteteve të pushtetit vendor. Thuajse gjatë gjithë gjatësisë së saj, rruga është e dëmtuar, kjo dhe si pasojë e ndërhyrjeve vende pa vende pa kriter në të, duke sjellë në gjendjen ku ndodhet sot. Është një zonë ku nuk kanë munguar dhe ndërtime të reja, për të cilat bashkia merr taksën e ndikimit në infrastrukturë, taks të cilën qytetarëve duhet u akthej me investime dhe shërbime. Banorët e kësaj zone shprehen se bashkia duhet i ketë në prioritetet e veta të investimeve edhe rrugët e vjetra tradicionale të Durrësit, pasi me të drejtë kërkojnë që si taksa pagues të rregullt ky kontribut u kthehet në investime. Unë jam një qytetar i kësaj lagje që në vitin 1951. Asnjëherë, edhe në kohën e komunizmit, kjo rrugë ka qenë më kaq e degeneruar se është sot. Dhe kjo bëhet vetëm për një arsye. Nuk po them për çfarë arsye, dihet që kjo rrugë ka njerëz domethënë demokrat, prandaj ju lutem shumë bashkisë Durrësit. Të vë dorë se edhe ne qytetarë jemi taksat i paguajmë, e pse mos kemi edhe ne të drejtën tonë që të ecim normalisht si gjithë qytetarët e tjerë. Nga ndërtimet që bëhen këtu vazhdimisht orë pa orë, ditë pa ditë, ka ngel kështu si ka ngel. Kështu që është shumë keq. Sa ko ka në këtë gjendje? Për Zotin, unë kam vite këtu që rri. Po, 10 vjet po i erë. Veç degradimit, kjo rrugë të ofron dhe një tjetër imazh tepër negativ, ku në çdo pak metra syri të sheh gjithfarsoj lidhjesh, kablosh e telash që kalojnë si rrjet merimangash mbi kokat e kalimtarve. Madje kjo rrjet telash po bëhet gjithnjë më e dendur, saqë ka filluar të gjelbërohet nga bimësia e egër, duke servirur një kartolinë vërtet tepër të shëmtuar.